Mirëmbrëma, faleminderit që në studio. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Duket se në mes të aksionit të opozitës, një tjetër parti e re do të formohet. E kam fjalën për opozitën që është krijuar në parlament me lënien e mandateve nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Në fakt, një parti që krijohet nga një figurë e Partisë Demokratike, siç ishte dhe zoti Hajdari, është Rudina Hajdari. Mendon se do të sjellni farë përçarjen Partinë Demokratike kjo lëvizje? Si rregull, krijimi i një partie të re, veçanërisht kur partia është opozitare, gjithmonë është i mirëpritur, jo vetëm për mua, por për çdo, edhe për ata që bëjnë pjesë në opozitë. Për rastin në fjalë do të thoja vetëm që nuk mund pretendosh të hysh në shtëpinë e madhe të opozitës shqiptare nga dritarja. Dhe veçanërisht pasi e larguar nga dera e kësaj shtëpie, në kundërshtim të plot me interesat e opozitarëve dhe me interesat e Shqipërisë dhe shqiptarëve. Ky është komenti im. E qartë, por pyetja për të vazhduar ke pjesa e dytë e pyetjes, mendon se mund sjell një farë përçarje deri tani duket se po afrohen figura që janë larguar nga Partia Demokratike, mund të përshkallëzohet diçka e tillë? Partia Demokratike është frymë dhe moral mbi të gjitha. Dhe në historinë e saj gjatë ka njohur largime dhe afrime. Është besoj unë tipologjia e të djathtës shqiptare, liria e individit, liria e mendimit. Në rastin konkret, e them dhe një herë, krijimi të gjitha partive opozitare, veçanërisht në kushtet kur vendi ka nevojë për një opozitë të mirë, të fortë, të vërtet, kur dikush tjetër përballë nesh ka uzurpuar të gjitha pushtetet e mundshme, ka vjedhur drejtësinë, pasi na ka vjedhur zgjedhjet, na ka vjedhur parat dhe me parat e drogës i blen përsëri zgjedhjet, ky është dhe do të mbetet një lajm i mirë. Por në shtëpinë e opozitës nuk hyet nga dritarja. Ndërkaq, për pjesën e të zhgënjyrëve nga Partia Demokratike ose të larguarve nga viti 2017 me lënien jashtë nga lista e deputetëve, do të ketë një përpjekje për të bashkëpunuar me këta eksponent politik? Gjithmonë ka patur dhe do të ketë përpjekje për të bashkëpunuar me ata që përfaqësojnë opozitën e vërtet, moralin e opozitës, veprimet e opozitës, dhe që në një çast të caktuar lënë me një anë, dhe kjo është e rëndësishme, interesin personal dhe në një mënyrë vetë sakrifikuese ofrohen me kauzën e opozitës. Dhe po të shikoni çfarë po ndodh me opozitën sot, me Partinë Demokratike, partitë e tjera, të gjitha partitë e tjera që janë bashkuar kauzës saj, mendoj që është një rast shumë i mirë për të reflektuar të gjithë bashkë. Partia Demokratike nuk do të regjistrohet në zgjedhje, aleatët e saj nuk do të regjistrohen në zgjedhje. Çfarë do të ndodhë gjatë muajve në vim? Për sa kohë ne nuk kemi garancinë minimale që këto zgjedhje do të jenë të ndershme dhe të lira. Çfarë do të ndodhë? Dhe ky nuk është një akt kokëfortësie. Nuk është një akt për të marrë zgjedhjet në tavolinë dhe për t'i thënë kryeministrit të një vendi normal, largohu se është radha ime të qeverisë. As pak. Veçanërisht në kushtet kur opozita është shumicë, kur i ka të gjithë të drejtën të kërkojë mbështetjen e shqiptarëve dhe sondazhet, ato të bëra publike dhe jo publike, tregojnë sot që opozita është shumicë, që kur do herë të mbahen zgjedhjet, qofshin ato vendore dhe ato parlamentare, opozita fiton, e ka në xhep fitore. Por në kushtet kur një qeveri e tillë, Edi Rama, më saktë, nuk jep garancinë minimale për një palë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Dhe jo vetëm që nuk jep garancinë minimale, por as nuk do ta çot vërtetën në sy. Problematikën e thellë sociale, ekonomike, konfliktin e thellë politik që e ka futur vendin. Dhe pasi ka dhënë provas që në një mënyrë apo në një tjetër, me banda apo pa banda, me lek droge apo jo, i ka vjedhur zgjedhjet dhe ka deformuar rezultatin e zgjedhjeve. Pjesëmarrja e opozitës në këto zgjedhje jo thjesht do të ishte fasadë, por nuk do të shërbente vendit në asnjë mënyrë. Zgjedhjet janë një instrument në përgjithësi, në të gjithë botën, janë një instrument për të çliruar, për të shfryrë tensionet sociale. Kjo është arsyeja që mbahen një herë në 4 vjete. Por zgjedhjet e 2017-s nuk e bën një gjë, vetëm i pajisën më tej tensionet sociale. Pjesëmarrja e opozitës në zgjedhje, veçanërisht kur ka djegur mandatet duke e identifikuar Edi Ramën me prova kësaj radhe, dhe jo thjesht me informacionet e saj, që qëndron mbrapa gjithë skemës së deformimit dhe vjedhjes në tavolinë si bashkëpunues me krimin e organizuar, nuk do të cillte asgjë të re, vetëse do ta tensiononte më shumë situatën politike. Prandaj thash dhe në fillim të fjalës time që
është një akt vetë sakrifikues, është i pazakont, sigurisht. Është një instrument që përdoret në çastin e fundit, ashtu siç ishte edhe djegja e mandateve. Por kjo bëhet për t'i thënë gjithë shqiptarëve që vendi ka nevojë për një zgjidhje komplet të ndryshme nga ajo që ofron kryeministri sot. Dhe zgjidhja më e mirë do të ishte një qeveri, vajtja në zgjedhje, nëpërmjet një qeverie që ne e kemi etikuar si qeveri tranzitore, por që duhet të ketë dhe do ketë, dhe ne shpejt do ta shpallim platformën tonë, disa detyre specifike për të garantuar zgjedhje të lira dhe të ndershme. Asgjë më pak dhe asgjë më shumë se zgjedhje të lira dhe të ndershme, pa Edi Ramën krye, sepse qenia e këtij zotëri aty në krye nuk jep garancinë minimale që këto zgjedhje nuk do vjedhen siç ka ndodhur me zgjedhjet e mëparshme. Dhe besoj që sot jemi në një situatë kur e shohim që për fat keq, pavarësisht disa zërave, nga mazhoranca, nga Edi Rama, ne nuk kemi reflektim. Dhe për sa Çfarë do të kohë nuk ka thotë diçka e reflektim. tillë në zhvillimet e opozitës? Si do të ecin protestat? Mund të ketë tensione? Deri më sot, protestat e opozitës kanë qenë ndër protestat më të mëdha, ose më saktë, protestat më të mëdha që ndonjëherë ndonjë opozitë shqiptare në 30 vitet e fundit kanë mbajtur. Dhe kjo është realizuar jo thjesht si, le të themi, angazhimi i Partisë, i strukturave të Partisë Demokratike. Pra duhet lexuar mirë ky çast. Apo i strukturave partijake të partive tjera të opozitës, përkundrazi. Sheshi i mbushur me qindra mira tregon prezencën shumë të madhe të qytetarëve, të Tiranës dhe nga të gjitha rrethet. Çka tregon që kemi një problematik të thellë sociale. Kemi një konflikt të thellë social dhe kemi një shkëputje të konsiderueshme të atyre që qeverisin sot Shqipërinë me interesat jo thjesht opozitës, por të qytetarëve shqiptarë. Kush mund të jetë mekanizmi, ju thotë çfarë do të ndodhë? Çdo ditë është duke ndodhur. Keni marrë edhe një paralajmërim sot nga kryetari i grupit socialist zoti Balla, përmendet fjalën burg në rast se do të bllokohen zgjedhjet. Kush do të jetë sot mekanizmi për ta zgjidhur këtë krizë? Çfarë do të bënte një kryeministër normal në një vend normal ballkanik, për të mos konsideruar situata të vendeve më të zhvilluar perëndimore? Unë besoj që në traditën më të mirë, minimalisht do tentonte të dialogonte me opozitën. Do ta mirëprisit një ftesë nga ana e tij? Dhe jo ti tregonte rrugën opozitës, dhe jo nëpërmjet arrogancës të kujtonte që ai zgjedhjet do t'i mbante pavarësisht të gjitha kushteve dhe rrethanave. Sa do të jetë i aftë për t'i mbajtur, ne këtë do ta shohim në ditët në vijim. Pra, në çastin më të parë që kemi një kryeministër përballë, i cili minimalisht nuk thotë, dakord, unë kuptoj që këtu kem një problem, unë kuptoj që ju denonconi korrupsionin, dhe tashmë është e provuar, unë kuptoj që ka ndodhur vjedhjet votave, ai e pohon që ka ndodhur vjedhjet votave, po thotë që vjedhjet votave ndodhin në gjithë Evropën, ndodhin edhe në Itali, ndodhin edhe në Francë, dhe nuk është në një hata e madhe se ndodhen në Shqipëri. Pra, i pohon të tëra situatat, por nuk ka, qoftë e kurajon minimale, për të shtrirë dorën, thotë dakord, unë kuptoj, siç do të bënte një kryeminist normal, kuptoj çfarë është duke ndodhur dhe unë dua të dialogoj për të gjetur një zgjidhje në të mirë të vendit. Pastaj biseda në tavolinë. Ma vëmendje se edhe opozita nuk do të ishte dakord në këtë stil. Atëherë, edhe një herë, që në këto çaste ne e kuptojmë që kemi të bëjmë, ai nuk e bën këtë gjë. Minimalisht këtë gjë si akt duhet ta bënte. Ti e kupton që ke të bësh. Do ta pranojnë nëse ndodh diçka e tillë? Ki ke të bësh me një person, kjo nuk ka ndodhur dhe unë s'mund të flas në mënyrë hipotetike. Unë po jap në shembull se çfarë duhet ndodhte, sikur një person me ndërgjegjen e tij, në mënyrë krejt normale thoshte dakord, ju jeni të gjithë në rrugë. Unë e kuptoj dhe vendi nuk mund të vazhdojë dot kështu. Ekonomia po shkon në drejtim të paditur. Krimi po bën kërdin. Korrupsioni çdo ditë plas nga diçka. Policia e shtetit, rendi, siguria nuk ekziston më. Dhe kjo rrugë që ai ka zgjedhur, kur në vend të dorës së shtrirë, qoftë edhe për sy e faqe, për opinion publik, zgjedh arrogancën për të mos thënë pastaj nëpërmjet mekanizmave të tjerë, krijimit të opozitës së dyfisht, të atyre që sot janë në rrugë dhe disa që janë në parlament, apo të gjitha instrumentat e tjerë, të gjithë kjo tregon që zotëria nuk ka ndërmend të bisedojë. Dhe jo vetëm që nuk ka ndërmend të bisedojë, por është i vendosur ta çojë drejt një konflikti social vendin. Dhe kjo është shumë e rëndë. Është shumë e rëndë për një rruga që ai ka zgjedhur të çon këtu. Nuk ka mënyrë tjetër. Unë nuk shoh mënyrë tjetër veçse këtë gjë. I druheni arrestimeve dhe cilat do të jenë mënyrat për... Kjo nuk është çështje arrestimesh, kjo nuk është çështje arrestimesh. As nuk është çështje ndruajtje apo jo.
Partia Demokratike ka ardhur në ADN-n e saj. Është parti misionare, këtë duhet ta kuptojmë. Është themeluar me një mision dhe funksionon në ritmin e saj më të mirë kur ka një mision përballë. Veprimet politike, vendimet politike të saj janë vetë sakrifikuese. Heqja dorë nga mandatet është vetë sakrifikuese. Nuk është e thjeshtë me një parti opozitare të heqë dorë nga mandatet. Kushtëzimi i largimit të Tiranës dhe regjistrimi në zgjedhje vetëm në çastin kur janë zgjedhje të lira të ndershme, pra mosmarrja pjesë në zgjedhje, është veprim vetë sakrifikues, nuk është veprim arrogant dhe asgjë dhe nuk kërkon një të drejtë të saj nëpërmjet arrogancës. Përkundrazi, e kërkon në mënyrë të përunjur, duke treguar shembullin personal të saj. Rruga që kemi përballë, modeli që kemi përballë është një model mos kokçarës, arrogant, i cili tenton të realizojë atë që i ka vënë vetes detyrë të realizojë. Sa do të jetë i afër të realizuar, kjo ngelet për tu parë në ditët në vijim. Por ne do të bëjmë të gjitha përpjekjet tona që zgjedhje fars në këtë vend të mos ketë. Në fakt ju thoni se në funksion kësaj kauze nuk do të lejoni mbajtjen e zgjedhjeve. Si do ta bëni diçka të tillë? Ne do të pamundsojmë mbajtjen e zgjedhjeve me gjitha mjetet që kemi në dispozicion dhe instrumentet që kemi në dispozicion, me gjithçka që kemi. Mendon se do të konsumoni vepër penale në mënyrë të tillë? Si mendon ta ulam balla për këtë, derisa na tregon burgun. Shikoni, misioni për të mos ta lënë vendin të shkojë në kaos është më i rëndësishëm se çdo aspirat vetjake politike e Partisë Demokratike dhe opozitës. Të gjitha veprimet e Partisë Demokratike kanë patur pikërisht këtë gjë në mendje. Sot kemi të bëjmë me një vend që nuk funksionon më. E dini që mund të jetë një ndër rastet unike në botë, për të mos thënë të vetmet, që vendi është prej 2 vjetësh pa gjykatë kushtetuese? E kuptoni çdo të thotë kjo? Edhe në rastin e instalimit të diktaturave, dhe në kohën e Enver Hoxhës, edhe në kohën e Stalinit, edhe në kohën e Hitlerit, edhe Chavesi kishte një gjykatë kushtetuese pavarësisht se e kontrollonte si deshte ai ta kontrollonte, apo si deshën ata ta kontrollonin. Sot vendi është lënë pa qëllim, me qëllim pa gjykatë kushtetuese. Sot vendi nuk ka as gjykatë lartë. Sot krimi dhe korrupsioni ka kapur absolutisht, dhe kjo nuk është këtë pavarësisht se ne e përmendim çdo ditë dhe ne denoncojmë çdo ditë. Nëse marrim pak frymë dhe shikojmë me qetësi gjendjen, do të kuptojmë që kjo nuk është më çështje denoncimi. Kjo është një dhimbje e madhe për këtë vend. 500.000 shqiptarë të larguar janë prova më e mirë që të jetosh në këtë vend tashmë është bërë pothuajse e pamundur. Nuk ka asnjë lloj aspirate për të rinjt. Ekonomia shkon në drejtimin e paditur, kryeministri gëzon dhe ndan gjithçka që mundet me gjithë dishepujt e tij. E pra, në një situatë të tillë, një palë zgjedhje fars nuk i bën punë askujt. As opozitës, edhe pse ajo ka ju inkurajojnë të futeni në zgjedhje. Më falni? Përse ndërkombëtarët ju inkurajojnë të futeni në zgjedhje? Sepse me cili është raporti i PD-s në këto momente me ta? Atëherë, nuk mund të përdorin ndërkombëtarët vetëm këtë gjuhë që kanë përdorur, sepse dalja nga sistemi me qëllim për ta rindërtuar atë, sigurisht që nuk është e thjeshtë, dhe sigurisht mund të krijojë një situatë domino në të gjitha vendet e Ballkanit. Dhe ne këtë gjë e dimë. Nuk presim që dikush na thotë bravo që bojkotuat. Ajo që ne presim dhe kemi arritur, dhe besoj unë pavarësisht deklaratave zyrtare. Mendon se kanë pranuar kauzën ndërkombëtare? Është që ne kemi arritur të shpjegojmë plotësisht që ky është një vend as pak normal, përkundrazi, është thellësisht anormal. Ky është një vend i kapur thellësisht nga krimi i organizuar dhe nga korrupsioni, është një vend pa gjykatë kushtetuese, pa sistem drejtësie, dhe që opozita në këto çaste nuk i ngelet gjë tjetër vetë se t'i bjerë këmbanës së rëndë të alarmit nëpërmjet vendimeve të saj dhe akteve të saj politike. Dhe këtë gjë unë besoj që ndërkombëtarët janë të gjithë të mirë sqaruar. Të gjithë ata e kuptojnë që Edi Rama nuk është e ardhmja e Shqipërisë, por është e shkuara asaj. Por nga ana tjetër, e them përsëri, që nuk mundet do të inkurajojnë bojkotin, pasi gjithmonë e kanë inkurajuar atë. Mund të inkurajojnë dialogun, beson se ka shanse për një tjetër proces ndërmjetësuar prej tyre? Shpresoj që të jetë e tillë. Por si thon, duhen dy për të kërcyer tangon, duhen dy palë për të nisur dialogu. Partia Demokratike nuk ka kërkuar asnjëherë, nuk ka hequr dorë nga dialogu. Në asnjë prononcim të saj nuk është shprehur kundër dialogut. Kë kemi kundër dialogut është modeli i zotërisë, modeli i kryeministrit sot, i cili me arrogancë, me tallje, me batut dhe pa batut,
qesharakizon gjithçka që ndodh në Shqipëri. Gjithçka i duket qesharake. Ky lloj qëndrimi vret dhe shpresën minimale që ne mund të kemi një dialog normal me dikë që potencialisht kërkon të mirën e vendit dhe të mirën e Shqipërisë. Mendon se me këtë klim politike që ekziston mund të marrin përgjigje negative për çështjen e negociatave? Për fat keq po. Mendoj që ndërsa Shqipërisë i rihapet çështja e kthimit të mbrapsht të liberalizimit të vizave, që është një ndër çështjet thelbësore që ka lidhje me Komisionin Evropian, me Bashkimin Evropian, e pavarësisht se është një rast i izoluar për fat mirë, por është një rast i cili praktikisht mund të replikohet, pra mund ta hasim dhe në vende tjera, për shkak të situatës që ka krijuar Edi Rama në Shqipëri dhe kriminalitetit që Shqipëria vazhdon të eksportojë, për shkak të mbjelljes së vendit me drogë dhe gjithë parave të krimit të organizuar që investohen dhe praktikisht kanë prekur dhe vende tjera evropiane, se Shqipëria është territor shumë i vogël për këtë gjë. Them që do të ishte shumë e çuditshme nëse Shqipërisë do t'i hapeshin negociatat dhe nuk mendoj që është ky çasti. Do të loboj Partia Demokratike pro kësaj kauze? Partia Demokratike është partia e vetme që ka ofruar vendin në Evropë. Por të lëbosh për kësaj kauze nuk do të thotë të fshesh të vërtetën se çfarë po ndodh në vend. Ne nuk duhet kemi turp nga vetja nëse në emër të integrimit me çdo kusht evropian ne nuk mbrojmë interesat tona dhe interesat e shqiptarëve. Kjo gjë nuk mund të ndodhë dhe nuk ka për të ndodhë. E vërteta është e vërtet dhe fajtori për këtë nuk është Partia Demokratike. Pas 6 vitesh qeverisë të Edi Ramës, diskutohet përsëri t'i kthehen mbrapsht vizat shqiptarëve dhe të fillojë përsëri radha nëpër ambasada. Shpresojmë që kjo gjë mos ndodh dhe shpresojmë që Shqipërisë t'i hapë negociatat, por probabiliteti për këtë gjë unë personalisht e shoh shumë të ulët. Zoti Bozdo, falenderoj edhe një herë për intervistë. Faleminderit edhe ju. Shikues nderuar, para se ta mbyllim ndjekim edhe parashikimin e motit. Mirëmbrëma të dashur teleshikues të Radio Televizionit Ora, ju ftoj të ndiqni motin për sot dhe nesër.